Po kalojmë prej lapit edhe prej këngëtarit ton të dashur Afrim Muçiçi, po shkojmë në Kroaci, atje ku e kemi një personalitet tjetër të njohur, i cili gjatë kësaj kohe ka mbetë vetëm, meqense atje edhe ushtron detyrën e tij si një futbollist, është Lirim Kastrati. Tung Lirim! Përshëndetje. Përshëndetje edhe për ty, po çu shtkemë Lirim? Mirë, mirë Lesar, ju çu shjene? Mirë valla, me pas emrin Lirim me stin karantin. I lirë. Ja, problem. Pak më parë natë, a? Shumë e mirë ke. Bollëran, po çka më. Bollëran. Çu shtkemë, çu shjetë të përjetu këtë pjesë se futbollistat e di që e merrni pak më e keni një farë stresi më të madh, nuk mundeni me u për shtot të aman që shkeni nevojë dhe me ato ushtrime që i keni dhe sigurisht ju ndikon pak kjo pjesë, pak ose shumë. Ta shumë sumë valoj, se në fillim ke pak problem, po ta shtë tanë kuën të nejtë shpia, veç të bo së rritë në mëngjeza në mbromje, te kemi pak ma letë. Okej. Në fillim të e që e keni pas pak ma fështirë, Lirim, të regom që sharite me bindë vetën që nuk ka me vazhduaj rutina e njëjtë e stërvitjeve edhe është ndërprej për një kod pa caktu me gjithë shka saj për këtë sportit. Më thonë, a u mundoj shëmi abu vetës sepse ne e shfrydzum një performe edhe dy jave, këto dy jave nuk po përfundojnë asë njëherë. Jo, me tonë drejtë një avën e parë e kemi pasë ndalu me nga trenjeri, nga gjithë ekipi që mos me dalë nga shpia, shto që e kemi pasë pak ma problem se tërkon u këndash mi bo ushtrime ndë një shpi, shto që une pak i ku më shfrytzua dhe atë banesin ku jetoj unë ato shkollë të palatit pak mi bo si, mi këthy pak si lojt tereni, mi bo pak ma shumë ushtrime aty, kurse tash ka dy avë që jemi të dalë me shokët ekipit, për ka 2-3 lejtarë jemi të bësë të vitë edhe pe kalonë kohën pak ma mirë. Se shumë vështirë. Tash është veç ju është jo pleja për medalë 2-3 persona, a? Po, tash nga ka dërgu treneri atë plan programin, kështu që jemi të bësë të vitë nga 3 persona, nga 3 lejtarë edhe jemi të kalu kohën tash mëngjes, mbrami jemi të bësë të vitë, pak të ushtru vetë edhe të rëkohën të shpia. Me qenë se kjo është një intervista ju në parë, zbashku, edhe nuk nga kara që me utaku edhe me turu për kalimin e rinë në shkrymin e kontratës re me Dinamo, kështu që pëtë përgëzojmë edhe përturojmë shkut në barë. Falemderit shumë, urime edhe ty ditë lindja e ishala dhe shumë tjera. Faleminderit. Tregona pak për kontratën e re edhe për ekipin e Dinamos. Ka qenë kjo një dëshire jotja? Ka qenë bisede kahmatshme? Apo si ka ndodhë? Ka ndodhë natyrshëm? Tregona pak procesin. Normal, gjdo lejtar që lunë futbol këtu në Kroaci, qëllimi kryesor është me shku në Dinamo, sepse shumë ma letë kalon nga Dinamo me një klub më të madhë. Edhe kështu që prej që kam ardhën e këtu në fillim, që kam bo disa paraqitje e vitin e parë, ka qenë synimi që me shku në Dinamo me bo aty stërvitje, me bo aty një performanë shumë të mirë, një vjetë apo një vjetë e gjysë, edhe pastaj nga aty me kalu me një klub shumë atë malë. Edhe sigurisht kjo të kalu më të ruë edhe ty, po po besoj edhe gjithë familjen të ndë, a? Normal, se ka qenë një zgjidhje e përbashkët, kështu që jam ullë me familjen time, me menagjerin time dhe e kemi po që është opcioni maj mirë me kalu në Dinamo. Perfekt, po më interesën, mbra pa jo, është ndë një hardë, diçka e vendit ku banën, apo thjesht dëkër i shpis? Jo, thjesht dëkër i shpis, thjesht dëkër i shpis. Është natyrë shumë kërështore, Visari, ko që e përmi ditë këtë. Po, bravo, emrin Visari alë duhet më punë kërështore. Po, ta në kone ku më bo me një farë qoshi që aty e pa ta mbyrë, veç barë, kështu që ta është ta ndroj pak pozicionin. Ani mirë, sot neve nga ke sjell pak ma shumë gjyra, ma shumë jetë. Kjo është dorat për të fundin tënde. O, fajndire, hajde të provojme nga këndu, këndo nga diçka, që farë dorat e tjetër. Që gjithi pun me këndim. Valoj quna bëjnë ajo shtrem si dusha me këndu, nuk më shkona zoni. Ja, ja, u shtrem s'po të munojnë, se sot e dile, pusho. Visori e bëpër. Me kusht që e kënojmë bashk?
Po, bashkë e kënë. Hajde, nisja të. Jo, nisja të në mashtet për cilje. Më falje. Jo, se jo gjithmonë qytetarë që në njeve katunarve me në mashtet. Po, valoj, në në katunarë jëm. Po, okej, super. Super, pro, bashkë u shme. Në katunarët matë mirë djena, matë talentumë. Hajtë kur të ushtroni, po i bujmë performancat e muzikës. Pak në umë. Lirim, e përmende këtë katunin edhe kjo, në bëhet kjo ndasia, se në krejt e kemi prej ardhjen, prej katunit, po. Prej një pshoti diku në për Kosovë. Dhe, dhe, dhe. E di që je shumë i lidhën me vendin tëndë, edhe më duket që je kështu shumë i donë nësaj përket kohës të lirë, ato pak që e kemi njerë me shfrytëzu edhe me u këthim vendindje. Po, po, shumë e vërtet, une jëmë lidhë në gjatin Hogosh, për ata njerëzë që nuk e di, në është një fshatë shumë i vogël afër Kamenicës. Okej. Edhe aty jeton sot, jeton familja jeme, vëllezërit e mi jetojnë aty, kështu që unë jam te për i letë me fshatin Hogosh, se jemi një fshat shumë i vogël, edhe unë aty e këm fillu karjeren, edhe gjithë kone këm kalu rinin time, këm kalu aty në fshatin Hogosh, edhe kështu që një ditë, dy ditë që i kom unë e pak të lirë, gjithë monë shkoj në Hogosh, edhe i kaloj pushimet aty, se janë familja jeme, kështu që janë te për i letë me ta, se edhe kur kam ndeshe këtu në Kroaci, ata më ndërbojnë video, paraljoj e si më lidhe në fshatë aty në kafet e Hogoshtit edhe e se për cilë ndeshën 2-300 vetë është një ndjenë shumë e mirë për mëve. Kështu që unë mundohem këtë ndjenë me aty me respekt edhe më mundohem më konë sa ma ofër atyre. Bravo, të përgëzoj shumë edhe mund bëhet shumë qefi sohere që shohë edhe dëgjoj histori tila, së dëmës prej djemëve tri të cilët e vazhdojnë karjera në vendet tjera, jashtë Kosovës, për asë një herë nuk e harojnë vendin edhe njerëzit me cilët janë rritë. Unë mendoj se është një pikë shumë e dopë për të nashë shqiptarët, shumë se na jemi pak... Kompleksu. Me tonë pak si të bojmë, në diqka harrojmë originën, në avja marrë me kalëzu prej kaj tjemë, po unë jam pak kunder kësaj, kështë që unë e kur nuk jam pishmon që jam i Hogoshtit edhe e thëm i Kosovës, e thëm me gjithë mburje, kështë që kësha lutë gjithë njerëzve që arrinë diqka, që mos me harru kur vendin e tyre, se ti aty e rritë, aty ti jeton familja jote, që nuk është etike, mu botë ti dikush i sot dhe me thonë, jo në s'kom lidhe me Kosova, me diqka tjetër. Nuk na duhet kompleksë. Që shpa tjodi Hogoshtian i sinqertë dhe i doshtën për vendin? Devin, devin, nuk na duhet kompleksë tila, ajo në një ditë nuk e kumë jetu në Mitrovicë ose në Vushtre, se jam me prearë për dyja vendeve, Kanona dhe Kababa dhe me thonë, edhe gjithë këmë jetu në Prishtinë, kur njetë s'këmë thonë jëmë Prishtinali, se nuk jam, jemi me preardhe nga jemi, në bitë gjithë a jena krejtë shqiptarë, kështë që ajo... Ajo, unë e këmë linë për shambu në Paresë, po nuk thonë... E fort ka si kja... Lirim në falë se në këtë djeli me visorin, mundohemi që me këtë komunikim e misafirt me pos shumë të lërshëm edhe për njemi rehat me ty edhe pse është biseda e parë edhe intervista e parë. Jo, pra nda ju përgëzoj se gjithë moni këmë përcuja dhe intervistat e juve edhe nuk është, nuk mujnë me thonë që është intervist, kjo është ma shumë bashkë bisedim edhe për të ju përgëzoj shumë, kështu që veç vazhdojnë, veç vazhdojnë kështë. Falim dire. Tregona drejt, ama shumë të pëlqim bashkëbisedime që i realizoj unë, apo visori? Shëshytash. Po, ndi se po nga për cilë dirimi, mundet me dhona i vjesim. Jo, si mjë do, si mjë vra, nuk do. O, lirem, që kjo kjo, sa ndere shumë. Mu po mbëlqen bashkëbisedime, edhe na zakonesh kër i thirëm, mësa të vërë që thojmë, për i thirëm një intervjist, po për i thirëm me bo muhabet. Kështu që kjo është një vanë muhabeti i ledhëshëm, sepse lezeti i vërteti këtyne intervjistave, është kër jemi të ledhëshëm edhe të amansin shpe. Se të bëhemi kështu të franquza, pa shiko dhe shiko, nuk në ka i e. Me kod një letër, me lomë për mas telefonit, a me janis një letëzu, kjo së është... Nuk kem nevoj, jalojmë ku vendet. Gjonat në kërë. A vatashu që zoti që zdin me letëzu, po... Mose, po të njën.
Lirim, je po ashtu edhe pjesë e përfaqësuese të Kosovës. Tregona pak çka po ndodh me, po mendoj ende ne zyrtarisht nuk kemi marrë ndonjë njoftim për ndeshjen e shumë pritur, por kontaktet sigurisht me juve vazhdojnë, po planifikohet diçka, apo si është atmosfera, me qenë se ka kohë që nuk jeni pa me djemë të grupit? Normal, na jemi, e kemi grupin WhatsApp gjithë lidhjet të kombëtarës, a non stop aty komunikojnë, kështu që jemi në kontakt me presidentin e federatës, me trenerin kondicionale që na dërgon ushtrime që ka me punu në shtëpi. Kështu që me shumicën e lejtarëve edhe formi kështu personalisht, edhe kemi bojmë loja në PlayStation eksisene me lejtarë. Kështu që jemi non stop në kontakt, po për këtë vendime në kur do luhet ndeshja nuk jemi ndjeni për ku gjë, kështu që e presim e na informua dhe na gjithmonë kemi linë gati, gjithmonë jemi të gatshëm për këndeshe. Okay, ne po presim e ju pa dhe më shkëlqy si çdo herë tjetër, po tash mu po më intereson me ditë për pos pjesës së stërvitjeve që po i kryjnë edhe obligimet që me vazhdu me që jenë formë për futbolin, qka po bënë në kohën e lirë për pos PlayStation e përmende? A je më shumë tip që shef filma, dëgjën muzik, bisedon me familje ndoshta? Me familje normal, kjo asë nuk e vend dëshim se në stop kur zgjona mëngjes merr mamin telefon, kështu që sot e çdo ditë ka filluar me mësu qysh me gatu, qysh tek, e marr në telefon në thirr, jo që te supën, jo kështu, jo pritë 5 minuta, jo lezihet, jo ashtu, jo knej. Qysh bre veç për supa, a supë s'ke ditë me bua? O valaj, kur s'kemi hongër të shpia, kështu që... Kështu që mami tash po më vërtet, sot më vërtet, këta i ke o, moti u këndashtë një njësë këta. Të sene, po qka me bo, shëqër zotit këfar virusi, shëqër zotit, tas nuk bëm me thonë, po kemi fillu tash mu marrë me kuzhinën pak ma shumë, edhe jemi të hungër në stop bukin në shpe, edhe valoj bol njëra të mhecë. Dësysh lirem, hecë për të besaj që jetë e bo bukën vetë, mës për të një mën a i kush? Valahi jo, jo, jo. Valahi dhe. Jo, se e din që na ka të nartë zdimi me rajt, apo jo. Jene të sinceru dhe me. Vetë jam të obo edhe... Ani që të vetë, i qështë të zina, vetë. Qëka me po qështë, të kemi me, vetë. Mosë, sigurisht mami ta shqetsuat, halo ma te për se si nana qështë janë the edhe vetë, vazhdimisht trasin, apo keqka me hungur, ju gatuje këto, ju bënë këto. Po, edhe mami në stafë më bërtetët, më sëllbe me gramatikë se s'po t'kuptoj. A ku në shuën tash, a i përshëndesim krejt hëgoshtin? Po, i përshëndesim që ajo në tetë mëngjez u që e t'u i shkru tezër, e t'u i shkru pejt dhe kujshime që njërini ka me dojnë një intervjës, këmë pregatit këtë. O, sa, në knoa që njërim. O, po i përshëndes shumë. I përshëndesim shumë mamin e tezër dhe krejt familje. Falemderit, shumë i përshëndes e dhone. E për përgatimet, ishe duke më thonë tjetër qka? Po, gatuj bleron, tash makarona, këto mëngjes dhe, su, po pije, që si sene, po gatuj najherë edhe porositi, edhe kështu që përkaloj kohën pak ma shumë në kuzhinë. Filma apo muzik? Te dyat, filmat i kom qef shumë, muzik, s'po di që ka me thonë, ma mirë mës me folë për këtë muziken tonë. Pse? Po, ma mirë veç me ngu, mës me po, kur gjëse. Po të pëlqenë qka po shefa? Po jove, për neve tri okej, është mirë, po për dikon pak ma djetë problem. Po fletë për këngëtartë shqiptarë, apo më përzisi? Për këngëtartë shqiptarë, normal, se më shqiptarë jam, për këngëtartë shqiptarë, se gjutjera i nija, mos i kuptoj, heqë. A nuk dhe në gjutjetër përves që... Shqip? Anglisht edhe kratisht. Edhe kratisht. A i din mirë apo mjaftushëm? Mirë. Di me komuniku, kështë nuk... Qysh mi thonë kratisht Bleronës... Nuk umë zemë ngosht kur qysh. Qysh mi thonë kratisht Bleronës pëdok është bukur sëtë? Izleda është jako lepa. Izleda është i rakë nga lema. A i thash mirë?
Bravo, si më konë kratë. Këtë më të mundet me ti që je shqiptarë. Lirim, po të gjënë të e kongë shqipë, në maherët para te e patëm në lidhe direkte një kanktor shumë doshur për krit neve, Afrim Usiqin. Edhe, folëm pak edhe për këtë pjesën e ahenjëve, dosmave, kështë pas që Afrimi me qenë një prej kanktorve në dosmën tënde? Apo kone kështë zgjedhë nëse jo Afrimin? Po pse jo, Afrim Usiqi është kanktor shumë i mirë edhe pse jo. Po, unë për shembull për muzikë pak më shumë si Tallavas, si kështu shkurte Goshi, Meda, këta më pëlqejnë më shumë, po i ngoj këta anë, këta zhondre. Ma popullore, a? Po, edhe popullore në kërë, në nështë popullore ngoj. Okej, nice. Fatkecish, gjatë kësoj periude për pos karantinës, Kroatia pati edhe një goditje tjetër, të cilën me qenë se je shëndosh e mirë, po e dim që e ke kalu, po si e përjetove emocionalisht? Po, jem konë të fjetë, normal, në gjash, kanë gjash të 25, kështu kanë u konë ajfarë gjuha shqipe, harrova që dashë. Tërmetë. Tërmete, tërmete edhe normal, në ka shansë atë mos më qu, shto që me në ranë u qoha i posh njerëzit për 5 minuta këtë para banesës të dojnë, fillu në alarme, fillu në këtë makina, kështu që ke një farë panike shumë e madhe. Ne e tonë edhe gjysore edhe u këtheva ja futa gjumë, që ka me bo tjetër, është nësë në nalë një tërmetin. E kur jëmë qu kanë dëmet ishin të ranu të shpisë. Të më thire, të i thire shok të kratësie, se jatë e në lirimin, ja, qëto që... Se në tani këtë marrë vesh ma bunë, sigurisht për shëta. Po, unë asë më konë djeni që qaqë shumë më konë a i farë tërmeti, kur u qova në mëngjes dhe i posh sa dëmtimet ju në bojë, e pas 2-3 ditër ka vdekë edhe një thmi, është shumë keqë me ndollë kësi sene. Me të vërtit situatë ndishme e as pak e favorshme për asni vend, asni popull, kështu që shqyqyrë që ka kalu me pak dome edhe që ti e shëndosh e mirë, ndërsa nëse shpresojmë që shumë shpejt do të përfundoj gjithë kjo situatë, cila do t'jenë planet e para të lirimet. Spari më kry kjo situatë edhe më bashku me ekipin, më këtë një jetën tonë normale, me fillu së të rritin me ata dhe me lonë kampionatin ato ku kemi mirë me atë formë në shumë të mirë, kështë që i lutëm Zotit veç ishala kur të fillojmë ta së të vitet mos me pasë në i falëndimi, normal e dhimbjet muskve të kemë gjithë lejtarët se dhe të mditë me bo së të vitet e nuk është njëjtë kur bo me ekipin, është tjetër intenzitet. Kështu që i lutë një Zotit vëfë mos të kemi në i dëmëtim edhe të akadojmë sa ma shpejt këtë situatë të dhejmë që shkemi qenë. Të shpesojmë edhe në atë njëjtën kështu se definitivisht në ashta i shkanë mirë, të ishëm kanë këtë lirë me dojnë me pikafe, me vazhduat ditët e zakënshme që këshëm para koronavirusit. Sigurisht jem të e po një imash kështët në mendjen teme që mas koronavirusit kina me prit para qebarit e para lorgjit dhe para si këtë një erë që preshëm përbuk. A del lirimi atje në lokalet natës apo në përndeja? Lokalet natës nuk jam njeri që shumë i frekuantoj, okej, mu në shku për nëjë ditlindet, nëjë shokit, diqka, mu jo që dojnë me regulej, si dhe mos këtë periudën e fundit në kemi pas gjdo 3 dit loja dhe është e pa mundur me dalë. Jo që s'kemi qef, po e kjeti pa tjetër me bo së tër vite, ti mundesh me dalë, rrëdejnë 5, nga është më në gjithë, po njëse dojsh në lojnë nga 12 km, nuk të pyt kërkush ku je konë, prëm, po dojsh me dhonë maksimumin. Kështu që, okej, me shokt, kur t'kemi pushim dilën, një dit mas lojës, dojnë mi pim kafen më në mas dite, po në diskoteka jo dhe shumë. Oke. Rahat koke. Mirë koke për këtë pjesë. Lirim... Bjallë të shke. Ne, po besoj që në periudën kur do të vesh në Kosovë, du që të na premtosh publikisht që do të realizojmë zbashku një reportajsh, një storje, edhe me shku në gësht me po se qëfar mendimi kanë bashkëvendasit për lirimin.
Pa tjetër, pa tjetër, këto edhe ty edhe visori të premtoj edhe ju kisha thonë që me ardhë në fshatin ku ju më vinë dune, në Hogosh, edhe me po që që kemi kulturën aje, ku ju më rrite, ku këmë bostë të rviti, unë e si fmi, edhe besoj që ka me dojnë një sen shumë i mirë. Okej. Okej, dheri atëherë po urojmë që t'jesh me shëndet edhe do të u pafshim për të mira. Faleminderit shumë edhe ju përgëzoj shumë për emisionin, jeni me të mire. Faleminderit shumë mirëm. Faleminderit për... Faleminderit, ciao, ciao. Për këtë intervjist shumë të kanëshme. Shumë pozitiv. Pozitiv, shumë i thjesht, pa kompleks. Ishte intervjista e parë edhe komunikimi ju një parë, një intervjist shumë e lezeqme. Shumë e lezeqme.